pati nga mashtë. Nëse zonja Nagovci del Hoptas e thot jo kësaj kontrate, atëherë mbetet antarësison të cilin do ta informojmë për gjithë angazhimet deri tash dhe aty në ju mbetet cili do që është vendimi dhe zëri antarësison në sinë të kaluarën edhe tani do të realizojmë, por nuk është mirë në këtë kohë, filloj viti shkollor, ne nuk bëm greve edhe pse kishim kërkesat pa realizuara dhe tani nuk është mirë që zonja Nagovci të sillet kështu, sidomos ndaj kontratës e cila është obligim. Nga një anë i mashtit, nga anë tjetër i bashkut dhe po them përveç privilegjeve parashë edhe rregulla strikte të cilat duhet i përmbahen edhe punëtorët edhe punëdhënësit. Kryetari